shku pejgamberit Allahut mrapa. Jo, se a pave çka ndodhke. Shkon Luti me xhinët e vet, qenve ju be zjarm prej qiellit, u kry puna. Pra me pejgamberin s'po hupshe. Ndëgjo mirë dushman mi që që i thojnë, xhematit vet. Nëse i shkoni Shuajbit mrapa, keni me humbë. Çka thojnë xhematit sodit, anti-islamikët, çka thojnë tash? Po qështu thojnë ato? Çka mendojnë se e dinë thojnë? Po, si t'i shkojsh hoxhës mrapa, që dhe urdhnohu? Si, si, si më të u falë, qështu thojnë? Të u falë. Thojshin qështu një kohë. Ato arapët atje, jahudia që po i ban helaq, për po që si ban be helaq me fustanave, vllave me fustan. Që të thësh? I nderuar. Ato nuk, ishin, nuk janë tu vujtë pse bajnë fustan. Se atje me shku ti me jetu, dy muj jeton në pantolle, ti. Dy muj jeton në pantolle. Në tretin muj, lyp çare çka me bo. Në të katrin muj e vesh fustanin menjëherë. Menjëherë e vesh fustanin, pa atje s'ka vend kaputi. As nuk ka vend pantolle. Ai vendi fustonit atje është i studiuar që 50.000 vite se s'mundet ndryshe. Ajo shamia atje është e studiuar se s'mundet ndryshe. A ke jetu në 63 temperaturë dhe njare? A ke jetu? E ke pa kur po të bëha 39, këtu te na ti po ban me karton? Kartonin e zejtinit diamant. A, a ke nuro? Gratë kur shkojnë darsëm, gjimsa prej zhegit, gjimsa prej halitmës. Po, gjimsa prej halitmës. Po mirë, ato atje çka thojnë pra, që po hup ti këto thojnë, po, që s'do thojnë ato? Thot po ti me karton zejtinit, s'e fiton kartonin këto, u kolasive. I nderuar, nuk janë punët këto, as te kartoni, as te fustoni s'janë punët. Punët janë krejtësisht tjetërkun. Punët janë te ajo çka e ka emnin përçarje. Punët janë atë, te ajo që janë largu njerëzit prej të vërtetës Allahu xhelle xhelaluhu. Se, e, me fustan. A kanë harru se jahudia? Jahudia i ka 200 edhe këtu në gazetë ishte, s'po tham unë, s'kam hi me pa, gjithë në gazetë ishte, dhe 210 bomba atomike në podrum. 210 bomba atomike në podrum. Muslimanët harrun se muslimanët kishin par përparësi përpara t'i kenë këto. Këto duhet t'i kesh e pastaj të bisedojsh. Këtë punë duhet ta bëjsh. E tash ti njeri thotë po po që ne edhe na qëtu e kemi, pse s'pi bojnë muslimanët? E pse s'pi bojnë? A pysme pse s'pi bojnë pra? Që unë po pys ju përgjigjnu. Në sa u çutë sot? Në dhetë unë jam çu marët pikejve dola në sokak si shkërkush. Në dhetë. Na s'kemi, çka po bojmë në këto, apo rrejma? Në dhetë unë dola i pari në sokak. E po s'kije, vllavi jem i dashur, s'kije, se ti a di çka ki, ti e ke mas syfyrit zakon gjumin, zakon, s'un ta prish kurkush, vetëm në këtë popull a lidh knusi mas, mas syfyri. Për kome jo, A lidh për qafe? Për kome jo, a lidh për qafe vetëm këtë popull? E dini kush e lidhi? Hoxha urdhnoi. Hoxha urdhnoi zotin e shpisë, tha, këta, tha, të magulfatësh. Ai nëj kin, tak, knu si ban me knu, kok, kok, kok. S'ën knoj, teri në dimdhet, kur u çu hoxha me marrë abdes për drekë. S'ën knoj, e s'ke i nderuar, nuk ke, o vllavi jem i dashur, se tash po të shkrun Ramazan, made in gjum, made in mrola, made in tespih, made in kaputin krave, made in papun, made in bllokad, made in e pengume. Këtë qështu po shkrun, këtë, këto etiketa i ke vunë shpinë, çka ka lidhë Ramazan? Lëviz më, edhe prapë do me gjenë, pse na kështu, ti hala s'pe sheh pse na kështu, a? Ai që i ka shku grave, ai që për mi shporet burri i ka shku grave për mi shporet aty. Këta ma keton pak. Këta pak ma maton. Qiti kësaj supës ma shumë ujë. Bëre pak ujë, qiti pak ujë terëm, qiti pak ujë t'lak, qiti pak nxet. Dhe ma qiti shpijës. I zoti shpijës. Çka ka bo ki ka rinu Ramazanin. I nderuar, more i nderuar. O ti që prej mue meriton respekt shumë të madh. Freskohu, freskohu. Freskohu se njoni po rrin mbi hulumtimet shkencore e ti mbi shporetin po rri te gratë. Mbi shporet. Ai, ai, ai Jusuf Izeddin, edhe po e kryj dersin e sotit, ai shkroi një libër tash frik, një, një shkencëtar islam. Shkroi një libër frik tash, e shkrujti shumë gjona, në ta veç një po jam se e ki tha. 15 vite me radhë, ndëgjo mirë, 15 vite me radhë i kam studiu jetën e bubrrecave. 15 vite për dit, gjithë ditën prej në lindje deri në perëndim, kam nejt, thot, mbi një birë, vrimë ku bubrreca shumë hinë edhe dalin. Unë thashë, lexova atë librën si Ramazan, Unë tha shka ka bo ki këtu? E, s'po ju shpjegoj juve kejt për atë libër, se ajo 200 fletë, por një rast po jau shpjegoj, qëtu jo jaj për ta. Tha, unë tha në tunejt aty e këshirë shka po ndodh. Me, mikro, me, me, me kamerë që i rrit ato i ban të mdhoj, bubrrecët. Tha, këshirë shka po ndodh. Tha, një herë tha, aty një kërcill në tokë ishte larg prej asaj, një sarsur, arabisht i thonë sarsur, aty që ban sërr. Tha, erdhën dy bubrreca. Erdhën dy tha me morë. Tha, po s'e morën, ai ishte i marrë. S'e morën. Shkun, erdhën 20. Këta mos e përdorni për bela, i shëngu zllavi jem, mule edhe 20 burra me shku mi pru. Tha, erdhën 20. Tha, po kur i pash unë në synin tem se po vinë 20, atë kërcillin e ngrejta prej toke. E mora, tha. Kur erdhën ato, ai s'ishte. E hallakatën u kolla një teren be gjithë madh, ku shkoj, tha, jav mora prej toke. Tha, shkun. Shkun kejt. Tha, ato shkun e shlova. Erdhën prap dy. Se me ardhë 20 me hum koshti, qera punë ka, mo shkoni këshirë në helbet, mos ka ardhë. Tha, erdhën dy. Tha, kur erdhën ato, unë jav, jav ngrejta prap, shkun dy. Ma vonë, tha, e çu një. Që edhe pak ma pak harxhojnë energji. Tha, unë ja lash atij njonit në tokë ata. Shkoj, tha, kur erdhën 40. 40, invazion, do me thonë. Invazion! Me kry punën, kush po na lun me neve? Tha erdhën, e i hipën ati më në tepër, s'dishin çka mi bo. Tha s'e bajshin se i madh, tha. E pren për një orë, kejt e pren, copa copa, secili sa ban për veti, mur me veti. E pren me ato që i kanë bubrecët këtu, me atë gërshonën. E pren kejt, tha. Këta e banën. E pave qerë çka po bëjnë? E pave qerë çka po punojnë? Që ato shka ti hunxhesh mbi to e ban, shka të kishe qef mbi to? E tha, je për jetën e këtive, po ju spjegoj, për organizimin jetësor të këtij populli madhështor që jeton në tokë, edhe i pakonsiderueshëm për qerët fare, tha këto, ka tri koka në mot mot, unë kam ditë se ka një, ai thot ka tri koka në mot mot i bin, në vrim për dimën. Tri koka një, një për një mot mot me i hongër. Tha ai bukur edhe qartë spjegoi se të parën punë që i bojnë kur t'i çojnë poshtë, ja nxjerrin pipin për mos me ju bin. Ja nxjerrin pipin edhe e dajnë në dy. Nëse se kokra dahen në dy pjesa, do kanë ka një pip do ka dy. Tha nëse ka zonë një kokë e cila i ka dy pipa, tha e dajnë në katër. Ja nxjerrin të dy, e dajnë në katër. Tre muj e ha njënën pjesë, për katër muj kryhet. Një vjet, një vjet jetë. Tha po mirë njëri pyti, tha, a nuk ju laget ative, tha, jo, tha, ato nuk ju laget, tha, ative fara e, e grunit që kanë morë mrenda, se kanë në kom të veta një lloj të kallajit mrekullushëm, tha Allahu xhelle xhelaluhu, e kallajisin kokën, e pastaj nëse lagshtimi dimnit gatë, depërton tërë të ajo, e qesin drithin e vet në pranverë, i pari diell kur dale mbi tokë me tha, e kur t'ju thahet prapë e shtin mrena me hongër. Kush e ban, kush, kush kështu, kush? Qaj çka ti s'e konsideron? E pave qerë qysh jetojnë? 520 shpi ka Sllupçani. Kam bindjen e përpikt se prej 520 shpive, 500 shpive ju ka mi kallamoqi dhe s'e din. A 20 shpi e kanë qitë për jashta. Kallamoqi vemi veshtës, që ja kanë qitë e shilë. Shkoni nëpër shpi, a gje kejt jeni të mikt. Kejt ju ka mik, po s'kini shku me pa, se Ramazan, kur me pa? Fli, abi, ka boj ma vit. I nderuar, o vllavi jem i dashur, e pave çfarë mundi edhe çfarë organizimi bojnë qerë për organizimin e jetës? S'ka bubrrec kaputin krave që e ka qitë deri sot hala. S'ka ndodhë hala. Ato janë kejt për vel të këtu edhe kur a ftoft, edhe kur a nxehtë, kejt për vel të këtu, për qatë kanë ato. E Sulejman a.s. i tha atij bubrrecit, kështu pra, u spjegu një herë prej hoxhës nderuar në këtë xhami, po e rikthejmë edhe po e mbyllim, tha, o ti, sa ha ti për një mot mot? Tha, i ha tri koka. Kap tri koka në gotë xhamit, sandëk xhamit. Ta këshira, po i hajo? Tha, kur erdh mas një mot motit me këshirë, kish hongër një gjysëm. Tha, pse, pse ti më thave mue një gjysëm, tri, tri tha një gjysëm e ki hongër? Tha, ti je, tha i zanë me ushtritë e tua gje. Unë nuk e di a ke mundësi ti me ardhë me datë me më këshirë mue këtu. Hongra një gjysëm, se se të më harrojsh kam edhe për një mot mot një gjysëm qetër. A din kësi organizimi, vllavi jem i dashur? Din 10 miliard me shku mi pi çaj në sheher kanë ra n'dorë menjëherë. Tu nga kerrin, taksien, radio taksi me shku në çajxhinis mi pi filhall. Din me i fitu 50 miliard me shku mi lut bingo, mos po dalin helbet 150. Ai bingo asht i ndërtum, jo me t'i marrë pi dore, ai asht i ndërtum me t'i marrë paret pi mene. Ai asht i ndërtum me t'i marrë paret. Unë po pys kështu se, ani nalë se po pys, unë s'ka gajle. Deri nesër në këtë vakt ju paguhet me më dëgju. Sidomos ma të rive. A keni pa instrument në dunjo që ka dërshtet e pret pare, i shti pi ka shpina, ti me i marrë pi ka gjiksi? A keni pa kështu në dunjo? E jo pra. E çfarë a masi tha kështu çfarë a pra? Ashtë me t'i marrë tije, i ndërtu. Se ti s'e merr aty, ashtë me t'i marrë tije. I fiton mjeshtri jem i dashur 10 miliard, shkon me i lujt bingo, mos po i bën 5 Ai bing, bingo çka do me thonë? Bingo do me thonë dru, kështu fjala bingo këtë kuptim e ka. Bingo do me thonë dru, i përzim me plastik, me t'ra për krye edhe mos me ni, a me të dhim deri të faroje. Që do me thonë, bing, bing, bing me t're, për krye, pa zo me t're. E tani ti kur të hish aty hi me 20 miliard, kur dilësh ti merr edhe ato që i ke punu gjithë ditën, e vjen te shpia bëhesh një pe çardaki pa parmak. Në vend se ato me t'i li paret, t'i li paret te shpia. Pi kuj be? Pi kuj paret te shpia po lip? Te shpia a pare marojna? Te shpia s'marojnë pare. O çun, o i dashur fresko. Fresko se s'ka aparat në dunjo me të dhonë pare, ka aparat në dunjo me të marrë pare. Me të marrë, me të ba të varfër, me të ba të varfër e ma s'mrami me ta lidh, qetërkun bisedën, ma s'mrami me ta lidh bisedën, çka po do tash? Ti dush me ta dhonë këta, bema këtë. E kjo ka kuptimin, Walen tërda ankel jehudu, walen nasara, jehudit edhe krishterët nuk pajtohen, derisa ti të thujsh, ani de, për çështjen fetare s'ka problem, veç lishoma një, lishoma një fesë, hajt. Feja pak problem ashtu, feja pak problem, kshire ti këtë që të rënon, qështu po punojnë qerë, e kjo po na ndodh neve, Allahu na mbrojt ma s'pari mendën e shëndosh, e Allahu na boftë që na, nëse nuk arrim me tonën me i pri, gjitha gjanave, arrim me i ndëgju ato që din me na pri, e na boftë Zoti një popull, shumë i shëndosh, qysh kemi qenë i shëndosh, e na ktheftë Allahu të prap, edhe njëherë, në atë të vërtetën tonë origjinal, e na e paftë bota hajrin se kemi mundësi botës me afru hajr, për shkak se ishmi vital, na ka hije me qenë vital.